Ishte ai vendimi që urdhrin nga lart, një ai ai plotësisht nuk di, s'po më kuptoj. Gjarin e cilën e tham, shpresojmë të mos përsëritet, shpresojmë që të merren masa. Fajrodhe, sidomos. Po themi këtu, po i themi. Po i themi çamu na mendon se vëllai jashtë kuveve s'ka problem. Po i themi futbollit, po i themi se kjo pjesa ka mbetur shumë inaktive. Kish nuk u kishën. Çao, kë grop kështu. Do të tani pyetje për këta dy janë trenerat boksit. Gradet, ma mirë mu këthyje brana kufeve që të gjamu i në mendon. Dishko më parukti në kategori tronë si shvinolli. Po më dhime në dhëmë që kanë ushtru, po është për dhimë kush një shtetë, një fjolë kush nuk qëhet me dhëmë. Asë kretarja, asë presidentja, asë kryministri, asë kërkush. Këthejnë gjinja, shkojnë maltretuar njerës, atje këthejnë kufe, ushtrojnë me dite me mujtë tëna, edhe mu s'mu se në momentin që për i vjetën votat, për deri për 10 mi kam vjetë votat, për në alëdhë shpirtin atë në televizion, në të ranu në vlo, vjetë një konferencë të ujë, së është e drejtë këtë pakten, nuk është këtë drejtë që në ka pu kjo, të pakten që të dhuje, se e dim që së më bënë kur gjoaj, e dim sa që farëfërët se ka, për të pakten me dollë me thonë, në konferencë me thonë, së është e mirë këtë që në ka pu, është e dhëmshme, është, asë kërkush hitë zdel, kjo është e dhëmshme, leti ata, sa ta së në dojnë njeve, po shpë, me këto që kam bëgë ta, të regojnë që astynës për mërzitë në vërë për ne. Jo, a ju. Asë ta tënë, që aiba, pa aiba, që farë aibe. A ju, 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 a ju